Miqtë Prizmës, dje u dha pretenca e prokurorit, se më mirë po themi prokurores, por aty janë disa prokurorë që merren me çështje të ndryshme dhe me akuza të ndryshme, për 4 drejtuesit, themeluesit edhe njëkohësisht udhëheqësit e luftës shqirimtare, luftës fantastike të jashtëzakonshme të UÇK-s në Kosovë. Prokuroria e përgjithshme kërkoi nga 45 vite burg për të katërt. Domethënë, po të mblidhje ishin 180 vite burg. Për këtyre gabim, por po ta dëgjoje në anglisht, ata që kishin vëmendjen e morën vesh që është një shumatore midis 45 viteve të kërkuar për secilin. Për disa akuza. Akuza të cilat sigurisht duan të justifikojnë 5 vite më tepër që kanë në paraburgimin e tribunalit për Kosovën në Hag. Që në fillimet e saj është një ngritje e sforcuar e pa drejtë. Më kujtohet kur për Ramush Haradinajn prokurori kërkoi 25 vite burg dhe gjykata e liroi. Ja rrëzoi të gjithë ato kryet e akuzave që kishin ngritur për edhe. Gati e kishin quar edhe gjenocidistëve. Imagjino kur Hashim Thaçi dhe Krasniqi, Veseli e komandanti tjetër aty barazohen me Ratko Mladić. Barazohen me njerëzit që kanë bërë Miloševićin, që kanë bërë gjenocid në Srebrenic, në Bosnjë, që kanë vrarë po ashtu edhe në Kosovë. Mirë po, tribunali për krimet në Kosovë është ngritur padrejtësisht në mënyrë të qëndrueshme kundra këtyre udhëheqësve. Është ngritur kundra Kosovës, është ngritur kundra UÇK-s, sepse në bazën e tij, në akuzat aty, dallohet qartë që po kontestohet si irredentizëm dalja e ushtrisë shqirimtare të Kosovës, si ndarse e shtetit të sotëm të Kosovës, që është fakt në Serbia. Këtu është e gjithë baza. Ky është një nga krimet më të mëdha që mund të jetë bërë, jo vetëm Kosovës, por të gjithëve aty. Dhe, megjithëse unë nuk e kam në respektin tim Albin Kurtin, absolutisht jo, sepse e di që është një person i cili me nacional socializmin e tij, nacional populizmin e tij kërkon të mbajë pushtete, edhe ka 2 vjet që srollatet me pushtete. Unë e di se si funksionon në trurin e tij, por ka pasur një të drejtë të jashtëzakonshme ku i thoshte Hashim Thaçit që nga ky gjyq, nëse ndërtoni këtë tribunal, luftat shqirimtare, ushtrisë shqirimtare të Kosovës do dalë e diskredituar, sepse ata do dënojnë pikërisht udhëheqjen, do dënojnë edhe ju që po aprovoni. Nëse keni mik ai bën mirë për të thënë, i thot Kurti Thaçit, që shiko do të shkosh edhe ti në burg. A do të mbrojë deri në ato momente dhe fakti e treguan që e çuan në burg, nuk e mbrojtën. Një diskurs midis diskordancë midis Evropës dhe Amerikës edhe përfunduan në burgun, në paraburgimin e tribunalit Hagës. Ndërtuar në Kosovë, me votat e Kosovës, me votat e çlirimtarëve të Kosovës. Dhe ndërkohë çfarë ka bërë gjithë gjyqi, ngritur mbi bazën e akuzave të serbëve, sepse kur është bërë gjyqi për Bosnjën, krimen në Bosnjë, sigurisht që aty janë marrë ata që kanë bërë përdhunimet, që kanë bërë gjenocidin etnik dhe religionar. Ratko Mladić, bie fjala, dhe Milošević. Kurse për Kosovë janë marrë vetëm, mund të jetë marrë edhe në një serb, po janë marrë drejtuesit kryesor të UÇK-s. Pra, konsiderohet sikur këta kanë bërë krim, jo ata që kanë vrarë, prerë, çnderuar, që kanë bërë gjenocid, si etnik ashtu edhe religionar. Kanë vrarë në 2 mënyra, sepse ishin shqiptar
edhe pse ishin musliman ose katolik. Në të dyja rastet është një gjenocid. Dhe kjo është ajo që e bën të pandershme një gjykatë ndërkombëtare, e cila nuk duhesh aprovuar kurrë. A do ishin zot atëherë mos ta aprovonin? Këtë nuk di ta them. Por ajo që mund të them është se Kurti në atë kohë kishte të drejtë. Sot ai mund të ketë bërë 1000 marrëzira me pushtetin e tij dhe vazhdon t'i bëjë. Duke pasur në qëllimin e tij pikërisht nacional socializmin e tij. Gati një fashizëm i pa deklaruar, por të tipit tillë. Është një mënyrë e perceptimit që duhet patjetër të bësh nacionalistin, sovranistin e madh që ti je i pranueshëm në shoqërinë kosovare. Dhe kushdo tjetër ata fillojnë akuzën, si këtu i mëson Sali Berisha, tradhtar, pro-serb, kanë ndarë shoqërinë kosovare në mënyrë të çmendur në dy pjesë. Akuzojnë njëri tjetrin për serb të gjithë palët. Absolutisht. Dhe kjo është impronta e Albin Kurtit. Po për këtë punë ka pasur drejt. Nuk duhesh lejuar ky tribunal ndërkombëtar sepse është nxitur nga serbët, merr dokumentat serbe, për fat keq që kanë ndihmuar dhe shqiptarët dhe nuk ka më keq se sa të ketë për Miloševićin 660 shqiptar dhe për Hashim Thaçin 600 shqiptar kundër. Deponues aty. Armiq të ushtrisë shqiptare sepse sigurisht u bënin antipushtetin, sepse po kundërshtonin atë që Hashim Thaçi kishte vite që po rrinte në pushtet. Dhe për këtë sigurisht do të ndëshkohesh edhe nga tribunali i cili ishte ngritur për krimet në Kosovë, të cilat sigurisht nuk i ka bërë Hashim Thaçi, por i kanë bërë serbët. Përndaj fjalët pastaj që jo kanë bërë krime dhe UÇK-ja. Sigurisht që në luftë do bëhen krime, sidomos me një armik i cili do që të çfaros, që kishte dhënë shembull të jashtëzakonshëm në Bosnjë. Sigurisht që është luftë, po jo të kthesh përmbys të gjithë luftën dhe të gjithë drejtën se ke inat Hashim Thaçin. Kjo është tipike e shqiptarëve, është edhe këtu në Shqipëri, nxitesh në një anë është Albin Kurti dhe lëvizja vetëvendose, këtu ke ne Sali Berisha me Partinë Demokratike. Kjo nuk është politikë, kështu funksionon ke shqiptarët. Mbase po t'ishte e kundërta, prap kështu do funksiononte. Nuk e besoj në këtë rast, po kështu do funksiononte. Edhe po t'ishte e kundërta në pushtete. Kërkesa për 45 vite për secilin, prandaj po them edhe herë më kujtohet kërkesa për 25 vite për Haradinaj, i cili doli pafajshëm. Pretenca ishte gjë tjetër edhe pastaj deklarata e gjyqit ishte gjë tjetër. Bëhet sepse sigurisht ata kanë mbi 5 vite në paraburgim edhe ata gjyqtarë dhe prokurorë aty nuk mund të justifikojnë dot se si mundet të mbajnë për 5 vite, janë harxuar deri tani nga Kosova gati 15 milion euro, ndërsa nga Haga rreth 120 milion euro për rrogat dhe hetimet e famshme të tyre, të cilat bazohen pikërisht mbi serbët, mbi deponimet e serbëve. Imagjino është ngritur se ishte shtëpia e verdhë në Mat për organet. A imagjinoni për çfarë është ngritur ai tribunal famkeq, tribunal i shpifur. Ai është një handrak tribunal krejtësisht i pavërtet që do të njollos Kosovën. Do që në një farë mënyrë delegitimoj edhe krijimin e shtetit Kosovës. Për këtë punë është tribunali i Hagës për Kosovën. Është ngritur nga serbët në ndihmë të serbëve për të delegitimuar shtetin e Kosovës. Dhe përfaqet zezë sot në Kosovë nuk janë unitet me këtë punë, pavarësisht se në një farë mënyrë deklarohen të tillë, por nuk janë unitet, sepse sigurisht nuk duhet kishin lejuar, dhe akuzohet Thaçi se i ka intimiduar. Nuk duhet kishin lejuar maskaret tillë që dalin e deponojnë aty. Pavarësisht se mund të ketë dikush edhe të drejtë, dikujt edhe ja kanë bërë keq. Problemi është se po delegitimohet shteti i Kosovës. Jo thjesht lufta e UÇK-s, e cila është në rraj, në bazë të këtij shteti, po vetë shteti i Kosovës, sepse konsiderohet sikur me luftën e UÇK-s dhe me këta luftëtarët është bërë e mundur shkëputja i redentizmi i një shteti unitar siç është Serbia, brenda tij është edhe Republika ata që i thonë Kosovo e Metohio. Ja, vazhdojnë akoma me marrëzirat e tij, Kosovo dhe Metohi, budalliqe kështu
si në kohën e vllazërim, pajtimit, ku diun, marrëzirat e Titos, pastaj edhe krimin e Rankovicit. Këta janë në mënyrë të pashbëshme armiq të shqiptarëve. Dhe në mënyrë të pashbëshme është edhe Tribunali i Hagës për Kosovën, armik i Kosovës, shtetit të Kosovës dhe mik i genocidistëve serb. Ata do kërkojnë 45 vite, bile 45 vite mund të kishin kërkuar edhe 55, dhe 65, 75, 105, çfarë problemit ka? Ideja se duhet patjetër t'i dënojnë, të dalin me dënim. Duke llogaritur që kanë 5 vjet e saj, shkojnë gati 11 vjet burg, sepse kështu llogaritet para burgimi. Çdo që të bëjnë ato do t'i dënojnë. Kjo është e keqja, e jashtëzakonshme, e keqja kriminale e një gjyqi i cili jo vetëm që është në disfavor shqiptarëve, por lufton kundra Republikës Kosovës. Vendos kundra Republikës Kosovës dhe dënon njerëzit të cilët janë krijuesit e Republikës Kosovës. Bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një pjesë e madhe e shteteve që po financojnë Tribunalin e Hagës, që ka harxuar deri tash 150 milionë euro, për çfarë? Për marrëzirat e një mendimi evropian për gjyqe ndërkombëtare të cilët mbrojnë, si në rastin e Tribunalit të Hagës për Kosovën, mbrojnë ata që kanë vrarë. I bëjnë viktima vrasit dhe viktimat i bëjnë vrasës. Kjo është tash një nga gjërat më kriminale. Kur nuk do të jem me këtë lloj gjyqesh. Kur me këtë lloj Evrope dhe kur me këtë lloj parash të hedhura nga kriminal, të cilët sigurisht bëjnë punën e tyre, bëjnë punën e kriminalit edhe në demokraci. Ky është edhe Tribunali i Hagës është një gjyq kriminal kundra Kosovës, Republikës saj, kundra popullit Kosovës edhe popullit shqiptar në përgjithësi. Jo se aty janë Hashim Thaçi, Krasniqi, Veseli e tjerë, por sepse është ngritur për të delegitimuar atë luftë dhe shtetin e Kosovës. Dakord, miqtë e mi? Sot sigurisht është bërë edhe protesta, nuk e di sepse po e regjistroj përpara. Por protestat e Sali Berishës janë protestat të cilat njerëzit duhet i marrin seriozisht. Sepse ja ku po ja them që atë protestë Sali Berisha nuk e bën se do të mbrojë familjen e tij. Ja, as veten e tij. Jo, e bën për të mirën e popullit shqiptar. Si kundër bëri 1997 dhe zgjedhjet e 1996. Ai nuk e bën se do mbrojë aferat e Argita Berishës. Jo. Dhe të ati mikut boshnjak të saj. Dhe sidomos babës tij. Nuk e bën për aferat e Argitës. E bën sepse do të mbrojë pronën e popullit shqiptar. Pronën atyre që dalin e bërtasin Sali Berisha. Pronën e tyre mbron Sali Berisha. Nuk është se ai po mbron pronat e Shkelzenit. Absolutisht jo. Ai po mbron pronat e shqiptarëve, nuk mbron të drejtat e Shkelzen Berishës. Ja, s'është e vërtet. Ai po mbron pronat e juaja, por ju dyqancxive, ju që dilin edhe uluritni për Sali Berishën. Ai po mbron pronat tuaja, sigurisht. Ai nuk po mbron pronat e dhëndrit tij, Abit, Maltezit. Absolutisht jo. Ai po mbron gjitha pronat e dhëndurve të demokratëve në Shqipëri, të cilët sigurisht duke bërtitur, duke i dalë, duke u vrarë bile mundësisht në shesh për Sali Berishën, mbrojnë dhe pronat e tyre. Ai nuk po mbron familjen e tij. Non grata, bie fjala. Nuk është duke mbrojtur ju që jeni grata, por që sigurisht doni që të shkoni mrapa. Prandaj duhet të shkosh mrapa Sali Berishës dhe të trasës, të japësh jetën për Sali Berishën, sepse po mbron të drejtat. Është duke mbrojtur të drejtat nëpërmjet familjes tij. Ai duke mbrojtur familjen e tij, mbron edhe familjet e juaja. Duke mbrojtur Liri Berishën, atë që ju shpeshherë i thoni Slobodanka ose vajzën e milicës, është duke ju mbrojtur dhe ju. Gjitha pronat tuaja i mbron Sali Berisha. Sidomos atëherë kur e çon punën në luftë civile dhe shqiptarët vriten me njëri tjetrin. Çfarë bën Sali Berisha? Mbron pronat, mbron jetën e qytetarëve shqiptar. Prandaj duhet dilni që të vdisni. Të jepni jetën për Sali Berishën. Ai është i indikuar, i ulur në tokë për të mbrojtur shqiptarët. Sali Berisha i ka mbrojtur gjithmonë shqiptarët, i ka mbrojtur
kur ka thyer embargot, i ka mbrojtur kur i ka shërbyer Bulatovicit edhe Miloševićit me armë dhe me naftë, bile edhe me trafik. Sigurisht, patjetër që i ka mbrojtur. Prandaj edhe ju duhet të jepni jetën për të. Duhet dilni aty në shesh dhe mos largoheni derisa të rrëzohet ky regjimi që është tani. Që të vi regjimi i tij dhe ju të fitoni pastaj atë qetësinë e jashtëzakonshme. Prandaj ai e demolon, i quhen narkoshtet Shqipërinë. Prandaj ti nuk çon dot as domatet në Evropë sepse thon po vjen nga narkoshteti. Prandaj nuk çon verën tënde në Evropë sepse ç'është kjo verë nga narkoshteti. Prandaj ti nuk çon as kastravecin sepse thon është kastravec narkoshtet. Sepse sigurisht kështu i ka thënë Sali Berisha dhe ju e besoni dhe i dilni. Sa më tepër të dilni Sali Berishës në protest, aq më tepër jeni duke mbrojtur fëmijët tuaj, shkollat tuaja. Nuk është se është qëllimi vetëm ke familja e Sali Berishës, ke Nipër e Mbesa dhe ke trasti, ke perëndëria që ka ndërtuar ai me para dhe me politikë. Jo më ai po ju mbron ju të gjithëve. Prandaj ju jeni gjithmonë edhe më të pastër, prandaj edhe më pa dham të rregulluar, prandaj edhe më me flokë të pakrehur, prandaj edhe më të lagur e më të qullur dhe prandaj edhe më të çmendur përpara një çmendurie akoma më të madhe se e juaja që është vetë Sali Berisha bashkë me familjen e tij. Duhet dilni ta mbroni sepse kështu i bëni nder pastaj edhe Flamur Nokës, Tritan Sheut, Albana Vokshit, e shumë elementve atje, ati Gazmend Bardhit, dhe këtyre në Shkodër. Po mbroni edhe Bardhin, edhe nuk e di atë prej Elbasanit, edhe këta tjera që janë në Shkodër, të cilët punojnë natë ditë për Shkodër. Punojnë natë ditë, e kanë bërë lule Shkodrën edhe me sakrificat mëdha kur komunistat nuk e doni, nuk jepnin asnjë lek. Prandaj dilni me shumicë, jepni jetën. Se mos ta japësh jetën për Boçin, për Spajin edhe për këta që janë këtu në Shkodër. Shiko sa të mira po i sjellin Shkodrës. Çfarë po bëjnë, mrekullira po i bëjnë Shkodrës. Do të jepni jetën për to, duhet dilni patjetër për to. Por hajt, edhe për këto dhe mund të tolerohet, për Sali Berishën e keni detyrim. Është detyrim moral, është detyrim patriotik që për familjen e tij dhe për jetën e tij, ai ka sjell demokracinë në Shqipërisë. Pa Sali Berishën nuk do kishte demokraci ky vend. Pa ish sekretarin e partisë Sali Berisha dhe pa ish komunistin Sali Berisha, nuk mund të kishte demokraci Shqipëria, nuk kishte ardhur kurrë. Ai ishte i cili mori detyrim dhe detyrën nga Ramiz Alia, që për të mbajtur fjalimin, për ta falendëruar atë, për luftën që kishte bërë dhe për demokracinë që po i sillte Shqipërisë. Dhe ju e keni detyrim tash në 2026 që të qëndroni aty në rrugë, bile mundësisht të jepni jetën, të keni dhe heroj. Sepse sigurisht, kur është në pushtet Sali Berisha dhe vret në një prej jush në qoftë dhe dilin protest, siç e bëri me 21 janar. Dakord, çfarëdo që të ketë ndodhur, nuk e di çfarë mund të ketë ndodhur, çfarë ka filluar në ngujima, zjarra, është djeg nga kush, prit e Zot, është plagos kush, vra kush, nuk e uroj kurrë këtë, po për Sali Berishën duhet sakrifikuar. Sali Berishën dhe familjen e tij. Ato i kanë bërë nder Shqipërisë, si familja Hoxha. Bile kam përshtypje që i kanë bërë nder akoma më të madh. Për të mbrojtur ato dhe për të prosperuar ato, janë vrarë shumë më tepër shqiptarë se sa për familjen Hoxha. Dakord, miqtë e mi.